Eu, po sa zutin, edhe beta tecën e kum bo. Al qumër qaja. Ha, që va bo, he ty ro deres më tirë kjerë. Oke. Okay. Kuj e këllu vërësh? Unë u qova nuk të poshe, ro ta shkume i pakia, a herë ti qua. Jo, këllu vërësh, unë i vdole, kum e cë në parke, që ta shë i rla. A flejta o përshuva? Po, va, ma, no, që jem, Allahe. Baki, ma t'ka u zëmë diqka për rëmë. Ha, bre, ku të më rëmë, se? Diqka për rëmë, gjithë nëtën e lume o baki, fëll shë jërëm, fëll shë hakia, hakia, ku lëmëru shë hakia, se qka fëll shë kështë për mëj? Jërëm, ha? Zdi fëll shë gjithë nëtën ke full, të prej ka pak, a per ke full, masa nej. Paj ty nga këllumërësh, qare s'kam pa full. Pse maj? Ditën së mlen t'i kur, zgujnë me qirë. She! As hakija qashtu ka marak veçaj me bo mu, hape të t'i kur dhët me full i nga roti kështu pa flasë në gjumë. Bakje? Ha? Po bakje, unë e komunije dhe ma përpora, a te kur martuhen? Po? Për shambull, buri, mas të dite, po? E merë gruën e vetë, edhe e që më dikon më në mjaltit. Kesh të menu e bakje, kesh të menu e bakje më më që më shku bashkë të dikon. Mena ke mena mirë ke menu, të një bepa. E ku me që? Ku du shën bakje të noqën me, na i ditit të dikon, a na i... Shmarë gjithin këtë ftoftej? Pane o bakje, që ti të mbus detit, dërë për dure, edhe bojna më habet kë noqëni, edhe i gjujnë ato pulparat në kërkështë, si në përthejë ma. Aj, me dhe, këgja një farë romantikje, sentimentale, kur thët aj, a kje je, mu ke bo, a i zati kur shere e kje. Tëre, këllumërësh, atë mujnë e mjoltit kësmet e këmbo, plan, po masit nëzihet ku, a pak, se ta shëm pëta, t'i bën ke. S'ki ku shkan, apë se shi e vinë qësën, sa bohe djekë e mirë qësën vëran. Pani, baki, dikon bele më më quë, naj restoran, dikon anaj. Dikon më më quë, baki, se vesh mrena më shilë, ty be jëm lodhje mërzit. Vesh mrena, mrena, mrena. Me ty be marove, bre. Ha, baki, ha, qënë dikon, baki? Qërë, po të qej me pi kofë, a shkoj me pi kofë? A, një kofë. Po me një kështë. A, një baki. Me fshi, betoni krejt ka kohë beton me fshi. Krejt ka kohë beton me fshi. Betoni me fshi, me fshi s'kështu. Po, me fshi s'kështu. Po, më se shkojnë dhe me fshi, e fshi betoni. Ku t'ko beton, a po? A, një. Hene me re fshisën, edhe janë i se fshi. A, një baki, me një herë. Okay. I pasha zërëti pëmduket ja gjitha formullën kësoj me përnu. Jo, si e këmar kia më mas të ashtë të tëtë. Baki jam tha me fshi betu, ku që betu. Edhe që këtë baki. Fshije fa, ke qka qe beten? Qe ka ta fshiju në ty betunin krepin ta fshi? Qy qo nësa betuni ka ka maj? Edhe pak? Kumaja! Qyshëm tha moj baki ja ke qka qe beton, kyko ka i goqfar betoni!
Gjeri! Ka shkoj mërë ka e thej qofën? Jo me det, Allah me det. Jo. Mojo pa kjo, mojo ka pa se valohi. Këllë më rësh! Qëja papuqe po është papuqe natë, hojnë, pusje motë. Eu, ca hoșcu mă, cărai! Uai, cumri! Uci, ce bachia! Erda, erda, bachi! Pogoto, mare! Mă, bachi! Eu mă, scuri! Poți zote, ce calbim pe ce-a tiepuri? O pakete, am thëmë u manal, mere edhe fshije qatë ka beta. Po të kuptohë, na bërë dvrat, zëti ma dvrat, ty jënë sa kake, pëse s'kësh edhe të sheshi, atë jemi a pastru sheshin, se s'ka kush e pastran. O pakete, mu në thë beton, beton këtu, qka ishe betoni që atje i go, përshkeke që zdi ku, përshkeke një far beton, në ish. O, hake, hake që am ke bo, hake. Dja, hake. Hajde që tash e hongre, tash po që shkofe. Hajde. Am blestura, am përshkuj ma. Po. Upa, ki. Te ka proni që aty përshkuj. Te ka proni. Mo shumë lëp tani me hongje që më tjetër po. Ja, ja. Që, ku do vrësh që tu është restorani që të tu të qysh bitu? Ku pramë? Eh, që tu është. Ma ki. Ha, këllë më rësh. Qa t'je më himre e na? Ala qa t'je, që e ashtë fëtëf? Që, që, jo, pak i kejtë burra këkan. E, haqë i këpronë e ka me nuk i cënë. Që që këne e këpësh për gro, a ne e këpër burra. Hëtë i vestike ka gro, që u përshkejtë e burra. E fe që vetën unë më hija t'ja? Po t'i vetë, unë e vetë. A shë me bo? Ha, ka dole që ne. Që sosë su ka qitë kjo bakia. Ne, su një ndole dite papë, po kjo se të një hesh. Ka dhe një mirë, vesh mrena ty nejtë mëj, kesh ka pjosi, mrena katër mureve, pa po dritë me sy. Kumet mëj e i farë kamarirja, ko kamarje këtu a. Fare Sicili. Ja ty për borre ka vet. Io më e pëthiri bakinën e minë njëherë. Nuk di që ka hinja i të burra. Mëre nuk rrëvesh vetën e këtë, se une nuk jam vijushk. O, bakje! A, dhe për bakje se valohes, po më rrihet veç vetën të edhe kur kushka ka thika, le dënën edhe ka rrikat. Jo, me ty venero në të burrat, more gjithaj burë që ishë mena më keshë në mu, po hajde ti se veç unë e mska ka kërkush, fikallit të vetja. Hajde, se s'pëm rrihet vet, bakje. Hajde, hajde. Hajde, bakje. Po që e mre kullë më rësh, a pak nga po në kitë në ditën e të notë nga. E pak e se së më isha në veç vetë më nejtë këtë si të jush, unë e fatë më rrinë e këmë. Po bre po morë, si tash më morë dikush prej grove më po këtu, me hongurri plak me më steqe, vëshëm vëshë ishin kofet grove.
Mi që përish për s'ko ka kërkush, o baki. O baki. Ha. Ma si i na që të këtë farë venë, e poj një si. Një qka bre? E poj na një servije. Një servije? Një telefon që i poj. Bëj. E lo në shpi, mami. Ja, ja, pe poj, në për kam qërë me rrë të hashtë. Ta unë tha ka fusë, ta. Kesh pa, kesh. Që familë me dole, baki. Ani që dole me telefon të avin, kullu më rrush, kullu më rrush. Ha, qështë? Qështë, ja mu s'ti, qëtë mëj. Ha, qërë, qërë, kullu më rrush, kullu më rrush, qërë, qërë. Ma më shaj mo, baki, që më drehu qofa. Tipe, qështu, si me vanis ka jetë të punë. E, këllu më rrush, që përda me pi se po shkepje të mati i gjole që e kesh lupe, kesh për punë atje. A, në një pëse kamilic. Që kamilic? Po, që për një kofe, bre, që kofja. Po, baki, unë e kur kofe së s'ku pi, gjë më pi. Në kur gjë këtu vjetë s'ke pi kofe? Ka jena i turke, kështë se tira. A, po dhe turke kofe? Ja, ja, hajtë, qa dukë, baki, më sërështë. Ani, ani. Qire more, pa i qëpërdoj, qëka i vetë mi more? Haa, qëve këtë djoli? A këtë djoli të rrune, a? Toooo, këtë djoli hadji sa shkomet, a? Qe ti? Ajo, gëzër, kullu më rrushja, e shëja jeme, o kjo. Falem njës, o gëzër, o gëzër. Po shok këtë djoli o baki? Kjo, djoli ati prënorit kofës, ha gjitë kopronit, edhe puna si ka marjer këtu. A kjo i qatë kofë, ta? Po. E pëse s'na qitë shqirin? Jo, shqirin, ba, to t'mi a qitë vëzdike se se dina i sol qëtë. Baki. Ja, këllë më rruse. O baki, ha shka ku dhe ma një lukë, mëj? Që mëj duka? Që kjo është luga? Po, që? Ku që është po drejtë, dhe hapë ka kjo? Si dhe që është? Apo ta që më allin të? Ja, ja. E zëfë shë bakë që më keqit pak se u pata më zi, pasha zëtin, në keqit që të pak në relaxue. Po, ta është luga pore se deshe që ka është e më relaxu pe din. Këllë më rrësha? Pak i e tash, këm dhe nga pak me ka baj, këtë nga kërë më më shku, këm dhe dzu ka pak, do lektira pak e. Po, po, po. E këna ushme dhe. Këm e lëmë ta, apë që të? Jo, da një dobel dozë, që. E që shtë të të një bërë kësa? Po. A bërë në një mua? Bërë. Pa e të fillove për shpinë atje se su ka gjove shas. U që qënë që shirkëm pas bojën të nëllë veç mëri mëllë nga sa pëllëni dërsa ha veç pëllëm nga këmë i. Që shirkëm pas bojën, zero baki shpinja pa njerë që thujnë. Po, shkonda, që ashtu valoje, jo që du mire kje. U pa e mire kaka. E mire vala. Heee, këllëm rrësh. A, që po këshyri të është qëka? Ja, veç pe këshyri, pak e se së në konë kërë këtë, ka shumë një një. E, valohë, bre, festike. Qërë të është mas kofë, bolë mirë, konë kërë qëkojnë, më shpemë në botë të qëka me hongër. Se, e meritan, pak e. A, pak e? Ja. Po, pëse në shpina, e na orë në restoran. Po. E, ku janë atë letrat, atë menijat, që i thujnë? Meni? Po me një... Mirë pot një. Po po jenë dhe i kumi i kumpo në televizor, dhe filme e thëtë, bima me një, me një a qëka. A, me një, me një. E e dhejta. E s'ka. Se s'ka mërësi. A, hi s'ka na? Jo, s'ka. Ja, tjë. Ka dështu kësi hapë, këllë rrëshë. Jo, me i ka qëkoj mërën dhe qëka në kërë, zeta që të pjëpoj. Mërën dhe i mantinja në i diqka të zeta, e mërën edhe në jogurë. Na kënë që bak edhe të lijet. Kësë me që... A petën? Po bak e ma
E, pesat ka orë rrimo, paki. Alla mire. A ka orë rrimo ashtë drejt. Po, ty i për mire. Ata, qikota, shpërit, ata giliosit i dhës, 180, asojena e temperatura. Ku kusa rrimo në haqiu? Mire ki vëzpike, mire ki... A shkajt në te peshkofën, të edhe mu fëtuve se të zecën e pi, e përësit i bukën që të rëvur, e ta në ka qërë me që mërë. Pot gati o tipen de capo vaki.